Ndër provat që do të prezentuan para jush, Među dokaza koji će biti predstavljeni ovdje ispred vas, që konsiderojnë se kanë një rëndësi të veçantë të besueshmërisë, za koje se smatramo da imaju bitnu znači važnost poverljivosti, të veçantë të besueshmërisë, është edhe raporti i ekspertizës, je i izvještaj, znači vještačenje, ekspertize, i mostrave të dhënë pravo je mostre, znači uzroka zemlje, të realizuara nga laboratoret koje su ostvarene od strane laboratorije e Byros Federale të Hetimeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Federalnog biroa istrage Sjedinjenih Američkih Država. Ekspertët e FBI-t Eksperti FBI, vještaci FBI, kanë analizuar mostrat e Baltës, su analizirali znači mostrat e Baltës dhe të dheut, Baltës dhe të dheut, Zlate zemlje, të marra nga çizmet e dy pandehurve, koji su oduzeti znači uzroki od strane čizmeva oboje okrivljeni, Jovan dhe Dragisha Vicentijević, Jovan i Dragiša Vicentijević, dhe ato mostra i kanë krahasuar i te uzroci su uporedili me mostrat e dheut të siguruara uzrocima znači zemlje koji su pribavljeni në vendin e ngjarjes, na mesto događaja, po ashtu edhe në 3 vende tjera të ndryshme, ali također i na 3 različite mesta, me qëllim sa që të ciljem vërtetohet da bi saktësia utvrdili e znači tačnost, Baltës së gjetur në znači blata çizmet koje e pandehur. pronađen na čizmama okrivljenom. Konkluzioni i ekspertëve të FBI-t Nalaz ili konkluzije znači vještaka FBI-a ka konstatuar su konstatovali se mostrat e çizmeve të pandehurve znači čizmama znači okrivljeno për dallim nga 3 vendet e tjera u razliku sa 3 drugih različitih mesta nuk paraqesin ne predstavljaju dallime për nga ngjyra, razlike što se tiče boje, struktura, strukture, përbërja minerale sastav minerala dhe karakteristika tjera fizike i ostale fizičke karakteristike të dheut të marrë në vendin e ngjarjes zemlje koja je oduzeta na mjesto događaja me dheu dhe Baltën që është gjetur në çizmet e të pandehurit Jovan dhe Dragisha Vicentijević. sa zemljom i blatom koja je pronađena u čizmama okrivljeni Jovan i Dragisha Vicentijević. Por ka dallueshmëri, Ima razlike dallueshmëri me mostrat e dheut sa uzorcima zemlje të marrura në 3 lokacione tjera. oduzete na 3 druge, znači ostale lokacije. E që do të vërtetohet para jush Što će se utvrditi ovdje ispred vas, se pandehurit da okrivljeni kanë qenë su bili pjesëmarrës të drejtë për drejtë direktni učesnici në sulmin terrorist. Raporti i shërbimit të policisë shkencore në Rom izveštaj naučne policije u Rimu, respektivisht ekzaminimi biologjik i mostrave të ADN-s, odnosno znači biološka egzaminacija uzroka DNK, do të vërtetoj pa asnjë mëdyshje će utvrditi bez ikakve sumnje se i pandehur Jovan Vicentijević da je okrivljeni Jovan Vicentijević ka kryer sulmin terrorist, izvršio znači teroristički napad nga se në fitilin ndezës të eksplozivit jer u fitilju te zapaljujućeg eksploziva i gjetur dhe i morur në vendin e ngjarjes koji je pronađen i kog su uzmeli znači na mjesto događaja së bashku me autoritetet ndërkombëtare zajedno sa međunarodnim vlasništvom është vërtetuar utvrđeno je shkencërisht naučno se në atë fitil
da kupton, znači fitil, janë gjetur gjurmët e ADN-s së të pandehujt Jovan Vicentjević. su pronađeni za čelo Kjo gjendje ovo stanje, do të vërtetohet edhe nga raportet e ekzaminimit të pajisjeve će se utvrditi i izveštaj vrši egzaminisanja oprema, elektronike elektronske opreme, komunikimet në mes personave të ndryshëm të pandehujve, komuniciranje između različitih lica, između znači, okrivljeni i različitih drugih lica, fotografimi dhe slikanje incizimi i snimanje i objektit të Igor Lepencit në brendimin e tij, objekata Igor Lepenca u njegovu, znači suštinu. Shpikjoni për kanalin. kanalin, Znači u pitanju je kanal, kaže da, Për kanalin e Igor Lepecit në brendin e tij. Igor Lepecit. Në brendin e tij. fotografimi slik, dhe incizimi i objekteve tjera të sigurisë. slikanje i snimanje, znači drugi prateći objekta bezbednosti, Fotografimi i bazës së njësisë speciale të policisë Kosovës në Jasenovi, slikanje baze specijalne jedinice Republike Kosovo i Jasenovik, fotografimi dhe video incizimi i video snimanje i pjesëmarrëve të KFOR-it amerikan, učesnika američkog KFOR-a, pripadnika znači američkog KFOR-a, pastaj video incizime dhe fotografi të ndryshme i različite snimanja i fotografisanja, slikanja, të pandehujve Vicentjević okrivljeni Vicentijević me uniforma sa, ushtarake serbe sa vojnim srpskim uniformama dhe pajisje luftarake i vojnim oprema dhe Pajisjeve luftarake dhe pjesëmarrja në ushtrimet e tyre në poligonin që e potencova më i herët. njihovo učestvo znači u obukama u poligonu koje sam gore naveo, në poligonin cilin e theksova më herët. Rivallet e pasurës. Po, E pasurë. Po. dhe dokumente të ndryshme operative i različite operativne dokumentacije, Operative. e që të gjitha këto sve ovo e këto dokumentojnë se të pandehujt dokazuju da okrivljeni ka ndërmarrë veprimet inkriminuese, su preduzeli spionimi. špijunaža, Gjatë ekzaminimit pajisjeve elektronike të pandehurit Jovan Vicentjević, tokom egzaminisanja elektronske opreme okrivljenog Jovana Vicentijevića, janë gjetur dokumente konfidenciale të KFOR. pronađeni su konfidencijalni dokumenti KFOR. Prej rreth 60 Të foret. prej rreth 66 faqesh, U sastavu od 66 strana, me nivel të klasifikimit u nivou klasifikacije, znači tajnosti, konfidencial. konfidencijalni. Në pajisjen elektronike të pandehurit Jovan U elektronskoj opremi okrivljenog Jovana janë gjetur edhe prova tjera, të cilat do të prezantohen para jush, pronađeni i drugi dokazi koji će biti predstavljeni ovdje ispred vas, siç janë fotografi të objekteve të sigurisë, fotografije bezbednosnih objekata, E objekteve të sigurisë. e në veçanti a posebno kartela identifikuese e tij, njegova identifikaciona kartela, që znači, e konfirmon se i njëjti koja dokazuje da je isti ishte pjesëtar i shërbimit inteligjent ushtarak sërb je bio